që prit, era era libri të sapodalës, ajo si ai byreku i sapodal nga fura. Por janë në fakt libra në fakt të sapodalit, atë. Të sapodal janë, ndaj për këtë i themi mirëmëngjes, Alida Dudajt, mirëse na erdha Alida. Mirëmëngjes, gjithmonë kënaqësi ti jesh me ju, e fillon ditën mbar. Vetë të shkon mbar, kemi të provuar. Më shkon, edhe mua më shkon ashtu, kamera këtë pjesë. Kemi vetë feedback pozitiv nga të ftuarit që nisin ditën mbar. Dakor, dakor. Mirë, po ndoshta ne flasim jemi në mëngjes, jemi në punë, por dikush edhe pse koha nuk po ja lejon shumë, mund të jetë poshtë çadrës edhe base mendon, dakor, të marr një libër me vete, të lexojë. Po bën një të shkurtër, nuk kam vënë as kultura po ndryshon me ritmin shumë shpejt, njerëzit e fusin një libër në çantë dhe lexojnë, nuk e lexojnë çantë e udhimit, po qoftë për të dukur ndonjëherë, edhe për pak, po nuk është gjë e keqe dhe ajo. Jo, absolutisht. Tani, ne sot temën do të fokusonim tek librat e pushimeve, le t'i quajmë. Unë e di që librat nuk ndahen mirë filli në pushimesh dhe jo pushimesh të lehtë, të vështirë, të impenjativ dhe jo impenjativ. Por, kur ne përzgjedhim një libër për pushime, ka disa rregulla ose karakteristika që përcaktojnë një libër? Shiko, po, edhe unë në fakt nuk preferoj, po sigurisht që ka libra që janë libra, është shumë mirë që kur vjen momenti pushimeve, ne të marrim libra. Le temi, është një moment i mirë që kemi më shumë kohë edhe për të fokusuar dhe për të lexuar. Po, unë nuk do thoja që ka rregulla, ka një pjesë që thotë dua një libër që ta kem kështu poshtë çadrës, që të marr gëtoj edhe që të më ecë shumë shpejt. Okej, okay, parë në këtë këndë vështrim, parë në këtë këndë vështrim mirë, dhe unë fakt kam bërë një përzgjedhje të tillë, domethënë nuk jam jam për le të themi, këtë e kishe shumë për zemër. Jo vetë thjesht për zemër, sepse është një libër i jashtëzakonshëm, por është një libër që dhe sapo ka dalë dhe që njerëzit din pak dhe unë në fakt do doja që ta prezantoja, është një libër nga ata librat s'do thoja anksios, po që ka një tension në momentin që se siç ndodh me drama psikologjike ose me thriller psikologjik, në fakt dyshimi. Është një libër i Ashley Oldrain, po është një tension i bukur, është një tension nga ata që të mban mbërthyer, nga ata libra që siç e thash, domethënë është nuk të ndahet nga mendja. Kjo është i përkufizimi i parë që do bëja. Atëherë ngjarjet zhvillohen, shkrimtarja është një amerikane kanadeze, quhet Ashley Oldrain, edhe në fakt është editor, e ka filluar karrierën si editor të Penguin Random House, një nga shtëpitë botuese më të mëdha ndërkombëtare, po do thoja. Dhe ka shkruar këtë libër. Në fakt, ndoshta nisur nga përvoja e mëmësisë, sepse është një familje në qendër të këtij libri. Është një familje në këtë një familje e ngjitur me shumë dashuri, këta çifti vendos që të lidhet në martesë, të kenë një fëmijë. Edhe ajo tregon shumë bukur këtë përjetimin e të pasurit të një fëmije dhe lind vërtet bekohet me një vajzë, sjell në jetë një vajzë, të cilën me të cilën aty ka hedhur gjithë ëndrat edhe dëshirat e saj, siç sekondore ka çdo nënë. Deri këtu duket normale, duket një histori normale, një histori e dëgjuar, por në fakt ajo vëre që tek vajza e saj, vajza që sapo ka lindur, po edhe që po rritet pak nga pak, ka diçka që nuk shkon. Në fakt e kam të vështirë, nuk dua thjesht, ky është momenti i parë, ka një nuk do ta zbulosh, është vështirë për ta treguar sepse duhet të fshehë gjëra, për shkak se nuk do të heqim edhe kuriozitetin, por kjo vajzë, kjo fëmijë që po rritet ndryshe, ka jo absolutisht është shumë normale, shumë në rregull, është shumë në rregull nga gjithçka, por ajo ka një problem. Ka një problem. Në mënyrën se si sillet me fëmijët, se çfarë ka, në mënyrën se si të vështron, dhe kjo nën e ndjen që diçka nuk shkon. Po përpiqem ndërkohë të lexoj diçka këtu që mos bëni ndonjë gjë. Po dhe aty, edhe aty është edhe këtu hermetike që nga. Është hermetike sepse në fakt ky fëmijë, pikërisht ky fëmijë që në duke do të jetë bekimi i familjes, në fakt për fat keq, sjell shumë tension, sjell këtë dyshimin që është nga fillimi, prandaj kemi quajtur të dyshimi. Sjell në fakt në anglisht është the push, që është shtytja, sepse tregon dhe ajo edhe kopertina diçka zbulon, është ky momenti që nëna është në dyshimin e jashtëzakonshëm që çfarë po ndodh dhe realisht këtë gjë e kalon vetë tek burri i saj, i cili nuk e beson. Dhe gjithë libri prandaj them kalon në këtë tensionin e të kuptuar se çfarë do të ndodh, çfarë ndodh me realisht. Në fakt është një libër për mëmësinë, është një libër për shumë sa ke dal nga uji e ke ftohtë kështu për shume. Edhe mezi po pret që ta kjo është vërtet. Nëse ka moment që përjetohet librat të një shkrimtari që lexohet më së shumti, sidomos në ver, duhet jetë Isabel Allende. Isabel Allende pastaj është në fakt, ky është një manifest feminizmi, është një libër shumë i bukur, është libër nuk është roman, por është si thua
mënyra se si rrëfen Izabel Allende është, është e tillë. Edhe këtu në fakt gratë e shpirtit tim ajo rrëfen për disa gra që në fakt nuk janë gra që ne i njohim dhe kanë emra të mdhenj, por që realisht i kanë shënuar jetën, edhe ka bërë që të është vërtet një manifest feminizme, do thoja, një Simone de Beauvoir e kohëve moderne. Edhe është një libër që shijohet shumë mirë, edhe lexohet shpejt. Duket që është libër, si thua, i përmbledhur, i vogël, është i vogël dhe shumë i bukur, dhe në fakt është një libër që unë e preferoj shumë. Leopardi. Leopardi, atëherë Leopardi është John, Leopardi nuk është leopard me vërtet, domethënë kështu, është një personazh që quhet i tillë. John Nesbo në fakt është një seri dhe janë disa libra ku kanë një në qendër një gazetar, një, më fal, një polic, një që investigon në fakt edhe por që është një figurë paksa paksa e veçantë edhe që në fakt Harry Hall është figurë shumë e njohur për ata që kanë ndjekur dhe që kanë lexuar që nga fillimi i serisë. Edhe ka një linj që i lidh romanet me njëra tjetrën, por që mund të lexohen edhe më vete. Edhe Harry Hall në fakt është personazh shumë kontroversial, ka pasur një jetën e vet, domethënë është rritur në një familje ku ka pasur trauma të forta, të cilat her pas heri kthehen, por që i kthehen dhe kanë bërë atë një personazh shumë pozitiv dhe shumë shumë të këndshëm dhe në fakt të gjithë seria e John Nesbos lexohet si një kolan, si një ajër edhe i ngrohtë verë edhe gjithashtu një libër që mund të lexohet, mund të mund të përfshi. Romanin Nëna të Linda Duda që ka botuar Linda Duda një roman me emrin Nëna, jo. Më thot dikush mbasa. Mirë, tani Nëna ndoshta kjo po, mbasa ndoshta. Atëra Linda, meqenëse të kemi këtu tani dhe jemi mesan, është personazhi duam, s'duam për këtë, për Berlusconin është folur si në jetë, po do të flitet shumë edhe tani dhe po thuaj se të tërë kanë diçka për të thënë për të. Edhe aku e kemi kështu gjithë fytyrat e Berlusconit po duash. Ti nuk është se ke qenë adhuruese e tij. Jo, asnjëherë. Tani mbasi se ne kemi çik të pjesën që personazhi kur vdes glorifikohet. Jo, në fakt për mua Berlusconi nuk ka si bori Berlusconi, le të themi mos e marrim tek po Berlusconizmi dhe çdo gjë që ai solli, nuk mendoj se i bëri mirë, i bëri mirë Italisë apo edhe modelit të politikanit. Madje në opinionin tim, Berlusconi hapi rrugën edhe të atij që erdhi më pas, Trumpit, që për mua në fakt si personazh librash janë, domethënë janë si personazhe nuk do thoja thjesht të së keqes, por edhe të modelit, të gabuar se si që ne po i vuajm pasojat, po i vuajm dhe sot. Çfarë solli Berlusconi në Itali ishte që e para njëherë, dakord, ai shënjoi, ndryshoi gjithë politikën edhe çdo gjë tjetër, por nuk do thoya që ndryshoi për mirë, sepse e para përsa i përket kulturës, le të lidhemi tek pjesa ime. Trashëgimi politike, nuk la një trashëgimi të mirëfillt politike. Absolutisht, la modelin e burrit të pushtetshëm me para, që mund të kishte dhe bëri çfarë, sepse dëgjoi her pas here bëri çfarë donte qefi. Po, më sigurisht që bëri çfarë donte qefi, po në momentin që ti ke një përgjegjësi dhe thuhet që me një post apo me një pozicion që ti ke, sa më i lartë jetë, aq më shumë përgjegjësi ke. Ky njeri në fakt mendoj që e keq përdori. Politikën, kulturën italiane e varfroi, e varfroi deri në edhe ne në Shqipëri na influencoi pak kjo kulturë e tij, sepse televizionet dhe televizionet që ai shumë na influencoi shumë dhe kjo është e keqja që gjëja e parë që hyri ishte modeli Mediaset, nuk na hyri modeli i Rait, sepse modeli i Rait edhe sot eksa ditë duket që është pra ka një legacy, ka një ka në fund të ditës, domethënë një soliditet shumë të madh. Dhe për fat Italia në fakt e ka dha atë pjesë që e ndjek. Ndërkohë që tek ne që jemi një mjedis shumë vulnerabël, kaluam të gjithë drejt le të themi berlusconizmit ose modelit të Mediaset. Dhe mendoj që mendoj që nuk ishte një model i mirë dhe nuk është një model për të ndjekur. Le të flasim për gratë, le të flasim për gratë, do thua. Po tani si politika jashtë, dakor, thua ka pasur suksese të po patjetër ka pasur suksese me drejtjet e veta. Po patjetër, themi domethënë në mënyrën se si erdhi gjithçka. Patjetër, ka nga ata që thon për sportin, unë nuk e di sportin, thon që bën një revolucion në sport, unë këtë nuk jam në gjendje ta. Çfarë bëri për gratë? Ose thonë për shumë që grata i donte gratë, jo, nuk është kjo mënyra se si duen gratë. Ja se çfarë bëri për gratë, nuk e dini nëse të kujtohet, kjo pjesa me Merkel, me qënëse jemi me një zonjë, këtu prita, ba, nësa më dimon dhe regjia, nëse në nxjerrin pak, këtu momenti shumë i debatuar, pra e priste Merkeli,
për atakuar, ky del duke fol telefon dhe shikoi, thotë ja 1 sekondë se po flas telefoni, a erdha. Mirë thot kjo. Episodi i parë ka qenë shumë Berlusconi, nuk ka qenë vetëm, në fakt ishte një personazh që gjithmonë e tërishte vëmendje kudo që shkonte. Po, unë mendoj që ti personi çfarë të shqetësonte më shumë? Pra, e tham, e prekë pak. Ai më shqetësonte më shumë pjesa mënyrës se si trajtonte gratë. Do me thënë, mua më shqetësonte shumë, realisht, edhe ka shqetësu, do me thënë, edhe në mënyrën se si model, se kjo ishte ideja që unë kam, sillni disa, do me thënë, shqipamshëm Berlusconi për bungat e veta, për skandale seksuale, po jo thjesht skandale seksuale, se nuk është vetëm ajo, do me thënë, janë një grumbull gjërash. Një gazetare BBC-s kështë bërë një shkrim dje, pak pikant, dhe thoshte, kur takova për të parë Berlusconi, në dhash dorën dhe nuk e shtrëngova fort, ai më tha, duhet ma shtrëngosh më fort dorën, thas, sepse shtrëngimi fort dorës tregon për karakterin e fortë, se ndryshe nuk e për të gjithur as burri, tha. Sepse ky është, domethënë, është maskilizmi. I ti që her pas here thoshin e bënte edhe me shaka, po ishte kaq e shpesh, domethënë. Po jeta e tij është trend, jeta e luksit, e jahteve, e vizitave nëpër këto destinacione turistike. Ishte pjesë të tërës, mendoj që ishte pjesë të tërës e karakterit të tij. Shumë apreshet, shumë tham, vanitoz. Kjo është dhe i pëlqen të Italisë, do me thënë italianëve dhe i pëlqen të shumë. Fatkesia është që, do me thënë, kjo loj gjoje u përkthye edhe në aty ku përkthehet, më kolaj. Në vënde vulnerabul si ne. Kjo u reflektua shumë edhe në jetën e ti, le temi që është babai i 5 fëmijëve dhe në mos gaboj i 17 nipërve, mbesave. Mirë, kjo, për këtë nuk do kisha me pjesën e atyre festave të çmon. Në fakt, e pashtë, edhe në Itali, për shumë, ishën të gjithë, janë si ne, do me thënë, ishën të gjithë edhe Matarella, edhe Elish Line, edhe të majtë, do me thënë, është një jetën e Italisë. Dhe askush nuk foli, sepse normal. është një moment, le themi, zi kombëtare që do t'jetë. Por, po të shikoj e lajmin e BBC-s, lajmi i BBC-s për shumë lëhap. Vdes Silvio Berlusconi, u hap me këtë gjë. Qo se e keni parësisht, sepse në fund të ditës janë, është tjetër, është kultura. Ja kujton të që në fjellin e parë, aferët korruptive, bunga-bunga, dhe jetën plus skandale. Dhe jetën plus skandale, kështu e kishtë si titulli kërësorë. Do më thënë është komplet... Po, unë bëjmënd, në mos gabuj, ka qënë e ka partë burra, politikanë, që u shfaq me këto imajin e njërosur, le temi, e njërës të djelit, ose... Asnjërë si ka muar në ndryrët e tjeste të rinte me sinëzët e erta, po të e, po, ashtë pak e pazakont, shumë e pazakont. Për këtë po, dakord, për këtë ka shënjuar një epokë, edhe, si që tha, Elish Line e tha, shumë bukur, ishte fundi një epoke, ne shpresojmë djetë këshu, se në fakt... Nuk e dim nëse se ardhja e Trumpit më vonë, në fakt Trumpi ishte një miniaturë e Berlusconit, po ta mendosh, Berlusconi ishte gjithçka, nuk mund të kishe imaginuar. Realisht kjo është e vërtet, a ishte një jetën e politikës italiane, ndryshoj komplet, rënjësisht modelin e politikave. Në të që e në këtë industrinë e librit, besoj do keta një, do lëvrohen, do në basë e këto botimet, qëfar nuk dimë për Berlusconin, apo... Mundet, dhe isha interesa, po janë shkruar libra, janë shkruar gjashtë është edhe një biografi po pa tjetër për jetën e Berlusconit. Ai do të mbahet mëtë, naturisht, do të mbahet mëtë, është një personaj që realisht bëri. Berlusconizme vërtet është e po, por nuk e ti tani do e quajmë të mira, për të kesë, kjo është puna, se aty thonë në Itali për shumë ti të gjojnë, unë grande, po që do thote unë grande, në që kuptim është i madhë, se që kemi dhe ne si shpreje, dhe shumë e rëndësishme që të thuet është i madhë për qëfar. Faleminderit që isha me ne sot, dhe që na dhe disa sugjerime për librat të lehtëtimit pushimeve, por edhe për një koment shkurtër për këtë ngjarje të madhe, se u komentua nga gjithë bota, ndarje Silvio Berlusconi nga jeta. Faleminderit, mesazhi im është që njerëzit e lexojnë tani, sepse ka një moment paksa të stakuar. Edhe është një moment që duhet marrë shkoh për veten edhe është duhet lexoni libra vetëm me leximin mund bëhet kjo gjë, të paktën tash kushtojmë për mirë këtë moment. Faleminderit.